Më 16 korrik 2019, ne shkuam në kompleksin sportiv Toronto Azzurri për të xhiruar një seancë stërvitore të ekipeve të paratrinjve të International Football School of Excellence. Kjo është një shkollë mjaft e njohur në Toronto me pronar trajnerin e mirë njohur François Glassman, i njohur ndryshe edhe si Mr. Soccer. Fama e tij është krijuar në saj të punës së tij të palodhur, veçanërisht karizmës, dhe e fokusuar në përgatitjen teknike të lojtarëve të rinj, gjë që ka dhënë edhe frutet e veta. Mr. Soccer njihet si njeriu që u ka çelur dy herë te karrierës profesionale ndërkombëtare shumë të rinjve kanadez, sidomos në ligën franceze. Arsyet pse u ndodhëm me stafit dhe nxënësve të kësaj shkolle është kjo futbolliste, shqiptaro-kanadezja Markela Bejleri, e cila prej disa kohësh stërvitet me ekipe djemsh dhe jo pa arsye. Me Markelën ju kemi njohur përmes dy reportazheve të vitit 2017. Për herë të parë e intervistuam atë në shtator të atij viti në përfundim të një seance stërvitore me ekipin e saj Aurora FC, ndërsa në nëntor ishin bashkëpunëtorët tanë në Tiranë që përgatitën një tjetër reportazh gjatë grumbullimit për herë të dytë për kombëtaren kuqezi për 19 vjeçarët. Sot Markela ka përfunduar me rezultate shumë të larta shkollën e mesme dhe po përgatitet të shkojë me bursë të plot në Amerikë, në një universitet në Connecticut, që njihet ndër të tjera edhe për skuadrën e mirë të futbollit për vajza. Pikërisht në prag të transferimit për në Amerikë, Markela po stërvitet në mbikëqyrjen e zotit Glassman dhe në shoqërinë e futbollistëve djem për të arritur një nivel tekniko-fizik më të lartë dhe më sfidues, siç tregon edhe ajo vetë. Sezonin e kaluar, pra në vitin 2018, Markela Bejleri u shpall lojtarja më e mirë e gjithë Ontarios për futbollin gjysmë profesional të ligës së parë. Ishte një kënaqësi e veçantë takimi ynë i radhës me Markelën, edhe për një arsye tjetër. Me të mund të komunikojmë lirshëm edhe në shqip. Markela, si je? Mirë, po ti si je? Unë jam mirë, faleminderit, edhe gëzojmë që të shikoj përsëri në fushën e gjelbërt. Me shëndet fizikisht, si ndihesh? Mirë, shumë mirë. Mirë. Më trego pak që nga hera e fundit, çfarë ka ndodhur me përfaqësimin tënd me skuadrën 19 vjeçare, ku ke lozur? Kam luajtur me 19 vjeçaret në tetor në Holland. Në të treja ndeshjet ke qenë në formacion? Po, po, 90 minuta, tre ndeshjet, po. Si përvojë, si të duk? Shumë mirë. Shumë mirë. Ndërkohë, unë dua edhe të turoj për diçka tjetër që je shpallur lojtarja më e mirë për moshën tënde këtu në provincën e Ontarios. Më trego pak për këtë tip çmimi, çfarë është? Është një kampionat që luajm gjatë vitit, edhe kështu në anglisht që kështu Young All-Star, do të thonë për moshën 3, lojtari më i mirë për sezonin. Sova që në këtë fushën ku jemi këtu, në, që ndodhet paka shumë në Steels dhe Kill, ti stërvitesh nga një trajner që ka një skuadër çunash. Pse stërvitesh me çunash? Se janë më të mirë në futbol, edhe është më kështu challenge, edhe kam është më qef me lujt, më kështu. Ku shkon pastaj që luan me gocat të duket kështu si lodër? Nuk më çik më e lirë, më easy. Ti vazhdo të mbash numrin 10? Mbaj, po tash në universitet më duket e ndroj, se e ka një lojtar si është më i madhe, po atë numër pa. Po flasim edhe për universitetin, po vazhdojmë të flasim pak për pozicionin tënd në fushë. Vazhdon të jesh mesfushore sulmuese? Po, mesfushore sulmuese aty. Jep më shumë asist apo bën më shumë gola? Të dy, po un kam qef asist më shumë. Çfarë cilësie duhet të ketë një lojtar që pason për shokun? Duhet të shofi gjithmonë, duhet të shofi për tjerët, ku janë tjerët, e ta japi pasën më të mirë. E kam përshtypjen është një cilësi që trajnerët sot e kërkojnë shumë. Po. Po. Ti kërkon shokun apo jo? Po, gjithmonë, se gjithmonë duhet lush për ekipin. Po gocat e kanë qejf këtë lloj lojtari si puna jote? Po, se kur bëjnë gol ato, ngzohen ato. Këtu vin fillim. Po. McKenna is a very very technical player and what I teach, the young kids that I teach, it's all ball technique before they go anywhere else. To give you an example, here in Canada,
parents say, teach my kid how to play tactically. But before you learn about tactical, which is technical. You have to be technical, and then you will be with the coach who will suggest to you that if you are a number 8, most likely you're good with your left. You may be a box-to-box player, and this is the way you'll play. But before, if you are going to be box-to-box, or you are going to be a central midfielder or a striker, you have to learn how to turn on a dime. You have to learn how to touch the ball with your lace, with your inside foot, with your outside foot, as you could have seen with the little kids there. That's what they're learning. Now, I have a couple of videotape of Michaela, and she's absolutely wonderful. Now, I am not going to sit at the front of her parents. I know she's going to American University, but I cannot wait until she finishes from there. Because I see her playing in France, really. You'd like to represent her? Yes, of course. Of course, yeah, of course. Is she I told her parents, I like her to play for a French club. Really? Yeah. That's good. Is she the first contact that you had with Albanian players? No, I actually trained for about 5 years a kid from Albania. His name is Alban Vushtilak. His parents went from the United States to Canada. And I received from Marseille, I work with Marseille. I'm the man who took Julian de Guzman to Marseille. I took Mikhail Klukowski to Lille. I took Dwayne Di Rosario to Marseille. He didn't make it. So I was going to take Alban to Marseille. I had an invitation. The Canadian government refused the kid at the age of 18. They refused to let him go and try Marseille. He would have been a star. He was a fantastic player. So, and also I met a coach, and thank you for reminding me the name. He was with Saint-Nois Saint-Gratien, where lots of Albanian live. Hasi. Near Paris, Hasi, yes. And I've had contact with Albanian, but I think the Albanian princess here, she's gonna go far. She'll go far. I call her the free kick specialist. She's really good at it, at bending the ball. And her touches are really good. Her touch, and sometimes she's the only female that plays with the boys. And you can't tell the difference. She stands out. She's an amazing player. Sapo më tha babiut, fisniku, që të ka dalë një drejtë studimi në Amerikë, në universitet atje, me bursë të plotë. Do më thënë gjithë shka është e paguar, në radhë parë një herë për gëzime. Faleminderit. Edhe dyta, më tregu pak, si arritë deri këto? Aplikove vet apo si funksionon? Lutem në sandeshe, kemi lut me ekipi, vin trajnerët ato rasi shofen edhe qa lojtar kanë qef, e thrasin, hajde lumen e t'japi ma e shek. Edhe kam lut, ato me kishen qef edhe në morën. Të tjerë të pan, kishe edhe nga shkollat të tjera apo erdhen vetëm këta? Jo, kishe edhe nga shkollat të tjera, po unë zjodha këte se ishe ma mirë për mua. Për shkamo, qëfar kishtet mirë? Si qëtë universitetin në atë parë? Quinnipiac. Dhe është në Connecticut? Po. Sa kushton një vit shkollor atje? 60,000 Amerikan, po. Dollar Amerikan? Po. Të përfshije gjithë shka, po. Po. Edhe kjo universitet për qëfar dalon? Qëfar dege do studiosht i atje? Dhe në përgjithsi qëfar dege shka? Dalohet për business, atë si kam unë, si të bëj unë, edhe për health sciences. Sa i një orë është kjo universitet për futbolin? Është ekipi mirë, është në NCAA, Division 1, si quhet ekipet mira, edhe lujnë të shi në një konferencën vetë në atë zonë. Përveç studenteve nga Amerika dhe nga Kanadaja, mduket se ka edhe nga vëndet të tjera të botës? Po, ka një vëndet në Europë, ka një Spanja, Holanda, Anglia, këto vëndet, ka edhe ndej. Sportiste dhe ato? Po, sportistet me futbol. Përveç te që je lojtare e përfaqësuses së një vendi për moshat 19 vjeçare, ke informacion nëse ka vajza të tjera që luajnë me kombëtarët? Një lumë për Holandën, një 19 vjeçarët, duket edhe një sedia lumë për Anglinë, o për këto Ireland, këto. Këtë rëgon flet për nivelin e lartë të futbolit në këtë universitet, apo ja? Po, janë lojtarë shumë mirë ato, edhe shala lumë bashkë lumë mirë. Po në qofë se gjatë kësaj kohë që ti studion në merë një ofertë nga një klub privat, është e mundshme kjo? Qa do bështi?
Po, kur mbaroj universitetin, isha shkoj gjej një klub mirë, edhe lujon një ro, po këtu, një professional team. Kur mbarosh universitetin, i bje që t'jesh rrëth 22 vjeqa, po jo? Po, 21-22, po. 21-22, qarë ndodh me karierë në një futboliste e femër, deri në qmosh mund t'i luash futbol lirëshëm? Në nivellet larta? Nivellet larta luin deri 30-35, biles lojtarët më të mirët janë 29-30. Ëndra jote në qofë se ke një të tillë është për cilin klub ose për cilin vënd dëshiron të luash? E di që luan për Shqiprin, po flas për klubet private në qofë se të ofrohet një klub europian, cilin do të preferoje? Unë preferoj o Barcelonën, o një nga këto klubet francez. Qëfar që të tërhejt e klubet francez për shumë? Luin e kampionat mirë në level lartë. Në shtator ti shkon në universitet, është hera e parë që shkëputesh nga prindrit, i e vajzë vetme apo jo, shkëputesh kaq gjatë edhe kaq lark. Si e kanë pritur ata dhe si e pritë ti lajmin e vajtjes në shkollë? Janë gëzuar për mua se do shkoj të luaj, edhe dhe i marrë malli, edhe unë për ata, po janë gëzuar të shkoj të luaj me një ekip në universitet. Ndjenja e gëzimit e sundon atë mërzitjen e ndarjes? Po. Oh.